i imi dhe i doktorave, doktor Nexhat Rustemi është në Zvicër, në nivel shumë i lartë, tash kam mrri në jetë e gjitha. Po të mrri në jetë, po shkojmë edhe në pension, po në rregull. Ai ndonjëherë më thoshte: "Naim, shumë po bëni zhurmë n'dasëm. Edhe, po këndoni tallava", ai thosha, "Dëgjo, duhet atmosferë, ku shkon diskoteka, di që lëshohet muzika shumë." Muzika tekno, po. Pastaj në një dasëm qëllum bashk, edhe për një moment, filloi "Jalla moj mi hone", u çu, ai filloi mu shkun. I tha: "Çka ke ti tash?" Kjo është tallava. Trupi vetë e lyp. Trupi e lyp, për besë trupi e lyp. Një gotë ven, a më jep doktor Valbon që të vjen t'ja për doktor Naimin, ej, sa mirë me to doktor Naim. Po, doktor Naim, të respektu. Në realitet, du me ju tregu diçka, kur më thojnë, e qysh me thonë, i thëmë, Naim. Naim. Po jo, me thonë doktor Vallojn vjen ma mirë. A, vjen mirë, që doktor Naim një verë për ty, gëzuar, për shëndet dhe për të gjithë. Doktor Saranda, gëzuar, gëzuar.